Radio 7 ju fton të ndiqni programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30. Ndonjëherë jeta bëhet pothuajse padurueshme. Duket sikur të gjitha problemet grumbullohen në të njëjtën kohë dhe duket sikur nuk do ja dalim ban. Ndaj duam të dorëzohemi. Në një moment të tillë duhet të marrim guxim. Mbani mend, ato që tërhiqen nuk fitojnë kurrë dhe fituesit nuk tërhiqen kurrë. Një vërtet e madhe që na ndihmon në kohë të tilla është se Perëndia është pranë nesh për të na ndihmuar nëse e therrasim atë. Kjo është e mrekullueshme. Njerëzit në kohën e Jezusit morën ndihmë nga ai. Pasazhi i sotëm na tregon për dy të verbër që gjetën Jezusin të gatshëm për t'i ndihmuar. Verbëria mund të jetë shumë e vështirë, sepse nuk duket sikur ka shpresë shërimi, por këta dy burra shkuan tek ai që ti mund t'i ndihmonte. Ata nuk u dorëzuan. Historia gjendet tek Mateu kapitulli 20, vargjet 29 deri në 34. Kur po dilni nga Jeriko, një turm e madhe ndoqi, dhe ja dy të verbër që uleshin gjatë rrugës. Kur dëgjuan se po kalonte Jezusi, filluan të bërtasin duke thënë: "Ki mëshirë për ne, Zot, biri Davidit." Por turma e qërtoi që të heshnin, por ata bërtisnin dhe më fort duke thënë: "Ki mëshirë për ne, Zot, biri Davidit." Atëherë Jezusi ndaloi, i thirrë dhe tha: "Çfarë doni të bëj për ju?" Ata i thanë: "Zot, të na hapen sytë." Dhe Jezusi pati mëshirë për ta dhe u apreku sytë e tyre, dhe në atë çast u erdhi drita e syve dhe ata e ndiqnin. Përvoja e këtyre dy të verbërve na tregon disa stimuj të fuqishëm që nuk na lënë të heqim dorë. Gjendja e tyre ishte serioze dhe i shtyu ata të vazhdojnë të kërkojnë për ndihmë. Verbëria mund të jetë një situatë pa shpresë dhe pa pikë force. Është një problem shumë serioz. Më vjen keq për çdo të verbër që kam takuar në jetën time. Këta dy burra nuk mund të qëndronin me turmën. Bibla na thot se ata ishin ulur buz rrugës. Sigurisht ata mezi mund të esnin. Kështu që normale që do ishin ulur buz rrugës. Gjendja e tyre, themun, ishte shumë e rëndë. Por ata dëgjuan se Jezusi po vinte. Dhe kur e dëgjuan këtë, filluan të therrasin me zë të lartë, duke thënë: "Ki mëshirë për ne, Zot, biri Davidit." Askush tjetër nuk mund t'i ndihmonte. Vetëm një mrekulli mund t'i shëronte ata. Ndaj kërkuan ndihmën e Jezusit. Ai po vinte drejt tyre, kështu që ata bërtitën në dëshpërim e sipër. Jezusi ishte shpresa e vetme për shërim, sepse gjendja e tyre ishte e rëndë. Gjendja juaj gjithmonë mund të jetë serioze. Nuk e di se çfarë jeni duke përballur, por mos u dorëzoni. Kujtoni se ka ndihmë sepse Jezusi është pranë jush dhe ai mund t'ju ndihmojë nëse i klithni atij. Shqetësimi i tyre ishte specifik dhe u shprehën që të gjithë ta dëgjonin. Ata nuk heshtën. Turma i paralajmëroi të heshnin, por ata vazhduan të bërtisnin. Nëse nuk do të kishin bërë zë, mund të ishin shkelur nga turma. Por ata bërtitën akoma më shumë. Ishin të vendosur të mos heshtnin. Madje bërtitën dhe më fort: "Ki mëshirë për ne, o Zot, biri Davidit." Dhe Jezusi i dëgjoi pavarësisht zhurmës së turmës. A nuk është e mrekullueshme? Jezusi i dëgjoi ata, duke i bërtitur atij. Qëndroi dhe i thirri. Kur ata erdhën tek ai, Jezusi u bëri atyre një pyetje shumë të thjeshtë: "Çfarë doni të bëj për ju?" "Tani vini re," atë që i than ata. "Duam të shohim." Kurse fjalet e sakta në Bibël janë: "Zot, të na hapën sytë." E shihni, ata nuk u dorëzuan. Kur Zoti i pyeti se çfarë donin, than saktësisht atë që donin. Ishte kërkesë specifike: "Ne duam të shohim." Kjo është ajo që ata than. Tani kur të ndiheni sikur jeni gati të dorëzoheni, kur situata juaj duket të jetë shumë serioze, shprehni shqetësimin tuaj në mënyrë specifike, ashtu siç është. Jezusi është atje dhe ai mund t'ju ndihmojë. Po. Amen. Shërimi i tyre ishte i sigurt dhe u solli gëzim të madh. Oh, dëgjoni këto fjalë. Dhe Jezusi pati mëshirë për ta dhe u preku sytë tyre. Lavdëroni Zotin. A e shihni sa i dashur është Jezusi me ata të verbët të pashpresë, ata që turma donte t'i bënte të heshnin? Jezusi pati dëmshuri, keqardhje, dashuri, mëshirë dhe u preku sytë tyre dhe ata panë më njëherë. Në çast u hapën sytë dhe u ndoqën.
ata panë më njëherë. Tani jam përpjekur të mendoj se si do të kishte qënë. Truri i tyre nuk ishte mësuar të shikon të gjëra, sytë tyre nuk ishin mësuar të shihnin, ishte një mrekulli e zakonshme për të gjithë. I gjithë funksionimi e sistemit të tyre nervor dhe funksionimi i trurit të tyre u rregullua me një herë në mënyrë që ata të mund të shihnin. Ata pa në qast. Tani mendoni se çfarë bën ata. Me një herë e ndoqën atë. Nuk qëndruan më të ulur busu rrugës duke lypur apo duke bërtitur. Por ndoqën atë, atë që u kishte prekur syt dhe u kishte sjell shikimin. Shërimi është i sigurt. Jam i sigurt se ata nuk u verbuan më kur, sepse Jezusi i kishte shëruar. Pra miq mos u dorëzoni, kur shpëtimtarit ju prek, ndiqeni atë. Kjo është ajo që këta të verbër bën. Kur ai u solli shikimin, ata e ndoqën më një herë. Jo vetëm shikimi i tyre ndryshoi për ta, por edhe jeta e tyre. Këto stimuj nga këta të verbër do t'ju inkurajojnë të mos dorëzoheni. Jo, mos u dorëzoni, edhe nëse gjendja juaj është shumë serioze. Tregojni shqetësimet tuaja Jezusit. Pranoni prekjen e tij në jetën tuaj. Pastaj ndiqeni atë. Ndoqët programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30.